Më pak se 23 km ndajnë qytetin e Shkodrës nga i Vaudejsit, vend ku në janarin e vitit 1967 do të niste ndërtimi i digës së hidrocentralit në pjesën e poshtme të lumit Drin. Në shtatorin e vitit 1971, 2 muaj para se të inaugurohej hidrocentrali, vjetra familje nga fshatrat Lisen, Vjerdh, Mlloje, Gomsiqe, ishin lënë tokat dhe shtëpit pasi aty do të zinte vend liçeni i Vaut të Dejës. Banorët e këtyre fshatrave populluan një pjesë të qytetit, pasi u vendosën në kapanonet e ishpunonjësve të hidrocentralit, ku përveç strukturave të pasuvatuara çatit ishin të mbuluara me eternit. Sot, pas 46 vitesh, në lagjen Lisen të Vaudejsit, jetojnë rreth 1000 banor në 220 familje. E vetmja gjë që ka ndryshuar janë eternitet e banesave që po shpërbëhen dita ditës, duke u kthyer në burim sëmundjesh. Është vërtetuar shkencërisht se fibrat e asbestit si përbërës kryesor i eterniteve janë kancerogjene dhe lehtësisht të transmetueshme në organizëm. Ky element mund të qëndrojë në trupin e njeriut për 30 deri në 40 vite dhe pas një periudhe të gjatë mund të aktivizohet dhe të shkaktojë sëmundje si absteoza, kanceri i mushkërive apo i laringut. Edhe banorët e lagjes së Varfër e njohin mirë rrezikun e këtij vrasës si të heshtur. Bashk Mraçaj është e parat që takojmë në dalje të rrugicës së ngushtë që të shpije në zonë. Teksa flet pranë mbetjeve të shumta urbane, ajo përmend sëmundshmërinë e përhapur ndër banor. Aja është me sëmundje kanceroze, vujmë prej sëmundjeve. Ina me ilaçe, me çdo familje ka ilaçe, njëri me ilaçeve. Atëherë na vujmë hekun kesh. Ajo që është shqetëson dot shitën, i cili ndryshen nga banorët e tjerë ka ardhur nga fshati Hajmel, është se eternitet e çative të tyre kanë kaluar çdo afat përdorimi. Po jemi gënduar se këta kanë skadencë, këta kanë pas 20 vjet kanë pas dorën, më këta kanë shumë 40-50, ka ikë skadenca. Lazër Pietrin e takojmë gjatë rrugicës 200 metrëshe që përshkon gjysmën e banesave të lagjes. Ai thotë se rreziku i sëmundjeve është vetëm njëra anë e medaljes. Asnjë hapësirë toke deri tani nuk është dhënë si dëmshpërblim, ndërsa papunësia masive po u vështirëson jetesën. Asnjë s'janë dëmshpërblim. Tanë janë prej Shkodër e prej Hanit Hotit të ardhë në Hidrozaltu e na papunë. Me 20.000 lekë ndihmë ekonomike janë. Ndihma ekonomike dhe emigrimet tremujore janë dy burimet kryesore të të ardhurave për këto familje. Me gjithë atë nuk mjaftojnë për të përballuar vështirësitë ekonomike. Vetën asistenca në një herë si shkojnë, imigrantë si shkojnë 3 muaj, në i fushatë në i gjë. E se me zujë më shkojnë marra si lasha, si gjë, së su duhet më lekt. A të thash, më kam vojzë me të në dhajta, a shkëllë që më shkojnë shkollë, në vitë funit se si mjetë, unë se me zujë më i vakëtë shkollë në dojse, nëse s'kam ku me marrë. Mark Pietri nafton me dëshirë në banesën e ti. Ai është babaj 3 fëmijëve, ndërsa vështirësitë ekonomike dhe pagesat e mjekimeve për bashkëshorten e sëmur e kanë lollur shumë kohët e fundit. Teksa flet për jetën në lagje dhe vështirësitë e punësimit, nuk harron të na tregoj vendet e shumta ku gjatë rreshjeve hyn uji në banesën e tij. Pavarësisht se jeton vetëm pak metër larg hidrocentralit që u ndryshoi përgjithmonë jetën shumë banorëve të lagjes, pagesën e fundit të energjisë elektrike e bëri me paratë që ja kompensuan për librat e të birit në shkollë. Mora lekët e librave diodit që ndjerën në shkollë në pushat. Shkoj mora dio. 25.000. I kam shëllë lekët e tjera më vonë. Kjo është jeta e vështirë dhe e rrezikuar e banorëve të lagjes Lisen në Vaun e Dejës. Shumë personave nuk u bën më përshtypje. Me sa duket janë mësuar me këtë ritëm. Shpresat janë të pakta, por ndihmë kërkojnë. Si puna e smundës, si ko t'ja bet me ilaqe në shtorim të në kohë, me një rritëm. Me nga bën shumë e fort, po të shumë ka i, kja ko. 2007 matën, kjeto është kështo. Në s'ka në mundësim se ne imrojmë vetë, po jena pa punë. Po me kënë punë, ne imrojmë vetë, s'ka në nuk pesim për kërkujt. Vitet kalojnë ndërsa banorët mendojnë për plane të mundshme që mund të zbatohen për zgjidhjen e problemit të tyre. E vetmja gjë që kanë janë kapanonet e ishpunonjësve të hidrocentralit, ku edhe çatit e eternitit i kanë mbuluar me gur. Kanë kaluar 46 vite që nga vendosja e banorëve të parë në këtë zonë të Vaudejsit, varfëria mbizotron kudo, në çdo cep, në çdo skut. Eternitet mbi shtëpitë e tyre janë një tjetër arsye rritjes së sëmundshmërisë, ndërsa ndryshimi është larg, shumë larg.